A dini jo vëllezër sot çfarë ditë është? Sot është një ditë shumë e rëndësishme. Që kisha pas dëshirë së bashku tani kur dalni pe xhamis me kolegët e juaj, po dhe sonte në shtëpi me familjarët dhe fëmijët e juaj me diskutu. Sot është dita e dëshmorëve në komunën tonë. Në komunën tonë në luftën e fundit afërsisht i kemi dhuruar për lirinë afër 200 dëshmorë e martir. Nuk është kjo një ditë e rëndomt. Nuk është kjo një ditë e thjeshtë. Kjo është një ditë shumë e rëndësishme për ne, me i kujtu ata, me u lut për shpirtat e tyre. Me lut Allahun, Allahu me pranu sakrificën e tyre. Allahu me i pranu shahida, dëshmor e martir. Allahu me ngrit gratat e tyre. Se dhe ne që sot të në këtë xhami, në një prej xhamive të komunës tonë, po të mos ishte liria. Ne këtë xhami e kemi ndërtu pas lufte. Nuk e dija kishim shumë me ndërtu këtë xhami. Po faleminderit, familja Shala na ka jap trollin, na ka ofruar trollin, po nuk të lën shteti tjetër me ndërtu të xhamin. Prandaj, sot është një ditë e rëndësishme, kur ne i kujtojmë të gjithë ata që e kanë jap shpirtin dhe jetën e tyre për hatër të Zotit një. Pastaj, për vatanin, për lirin, për gjuhën, për shtetin, për namazin, për gjitha si dush, të gjitha numëroj. Dhe këta duhet t'i kujtojmë me respekt. Duhet t'i kujtojmë me respekt madh dhe të lutemi se një shoqëri, edhe një popull, edhe një vend që nuk ka respekt për dëshmorët e tyre, për martitë e tyre, për veteranët e tyre, për ata të cilët kanë jap çdo gjë për lirin, për vatanin, për fen, për dinin, s'ka hajër për tyre. S'ka hajër për tyre. Ata janë rrezik të madh. Ata janë në rrezik të madh. Prandaj unë dashta më u kujtu juve këtë ditë rëndësishme, që të lutemi dhe të kujtojmë me lutje, me dashuri, me respekt gjithë ata që në luftën e fundit të ushtrisë lirimtare të Kosovës e kanë dhënë edhe ato se njeriu më të shejt edhe më me vlerë sesa shpirtin s'ka kur që tjetër. Gjëja më vlerë është shpirtin që Allahu ta ka falë dhe ti për hatër të Zotit edhe shpirtin e jetë. Për idealet e tua, për kauzën tënde, për vatrën tënde, për pragun tënd, për tokën tënde, për varet e të parëve të tu, për gjuhën tënde, për xhamit, për minaret, e çka dush tjetër thuj. Nuk është e lehtë kjo, unë çështë shumë bukur po foli këtu. Ama me ardh edhe me jap shpirtin për Allahun. Me thonë kollaj, ama me jap po bajgit, me thonë kollaj, e me jap është diçka tjetër. Me thonë diçka tjetër, e me vepru është diçka tjetër. Zoti mos na korrit ja Rabbi.